Xhelozi dhe dhun, historia e marrëdhënies toksike të Eriola Doçit. Babai një fëmije, kush është ish partneri i kësaj moderatoreje? Jeta private e Eriola Doçit ka qenë gjithmonë me sy të publikut. Kur moderatorja u bë pjesë e formatit të Big Brother, ajo nisi të fliste për herë të parë në lidhje me ndjenjat dhe historinë e saj. Historia më e rëndësishme ka qenë pikërisht me një raport toksik me të. Vetë konkurrentja ka zbuluar se ishte dhunuar nga ish partneri. Me lotë në sy, konkurrentja ka treguar se dhuna me partnerin e ka gjetur veten në dyert e spitalit duke qenë e rënduar dhe fizikisht por dhe psikologjikisht. Eriola gjithashtu ka një mesazh për të gjitha gratë të dhunuara duke thënë se asnjë burr dhe askush në botë nuk ka të drejtë për t'ia marrë jetën. Largoni nga personi që ju dhunon, shprehet ajo. Kur preka fundi dhe pash vetën në dyert e spitalit, aty kuptova se sa vlerë ka jeta. Një burr nuk mund të pa marrë jetën dhe askush tjetër. Largou. Vetëm largohu dhe mbafja, nëse s'ke fuqinë që të gjesh diçka tek vetja, gjej një mik apo familjar, ose te fëmija që mund të kesh të djep, apo dhe në bark, tha moderatorja. Por ndonë se ky raport është mbyllur, banorja duket se është ende e përfshirë deri diku emocionalisht. Teksa të gjithë banorët e Big Brother VIP ndodheshin në bord duke kursyer dhe duke kënduar me një atmosferë festive, Eriola Doçi ka treguar Julian Dedës se ish partneri i saj ka festuar ditëlindjen. Moderatorja në linjën e jetës ka treguar se djali në fjalë e dhunon të vazhdimisht për shkak të xhelozisë. Juli është shprehur se si mund ta kujtosh prapa të moj. Dhe nga krau tjetër, aktori ka pyetur Eriolën se sa vjeç mbush ishi dashuri i saj, ndërsa banorja ka treguar me gjesta. Edhe 100 çuri të huaj pra, ka thonë Juli duke qeshur mes të bashku me Eriolën dhe më pas dyqa ka vazhduar të këndojnë dhe të kërcejnë. Më herët, Publi Alp ka zbuluar se ishi dashuri i Eriolës aktualisht është një lidhje tjetër me një vajzë tjetër që në rrjetet sociale është e njohur, por jetët e luksit dhe gjithashtu që motra e saj ka qenë pjesë e formatit të Big Brother në edicionet e shkuara. Tashmë ish partneri i Eriolës është bërë me fëmijë, duke e mbyllur këtë kapitull, por teksa kishte një histori me Eriolën, të shumë të ishin në dieni të kësaj lidhje madje dhe me raste që ky raport bëi toksik. Të përfshirë kanë qenë gjithashtu dhe familjarët e Eriolës që kanë tentuar të largojnë nga kjo lidhje. Miqtë pranë Eriolës shprehen se të gjithë i dinë problemet që dysha kishte, por vini kryesisht nga xhelozia e ish partnerit dhe moderatores. Shpesh raporti është shkëputur dhe ka rinisur përsëri, duke u përpjekur që ta përmirësonin lidhjen, megjithatë gjithmonë përfundonte me dhunë, duke qenë se Eriola ishte ajo që e pësonte. Gjithçka ka përfunduar kur moderatorja kishte vendosur që të jepte fund një herë mirë kësaj lidhje pas një episodi të dhunshëm që kishte ndodhur. Me njëherë pas ndarjes së vështirë, ajo është rikthyer ekranit, ku dhe është angazhuar më shumë se më përpara, kur ish partneri nuk e lejonte. Nga ana tjetër, djali në fjalë rindërtoi jetën e tij, ku është gati menjëherë me dashurinë e re dhe tashmë është bërë me fëmijë. Pa kohë më parë u zbuluar se Eriola Doçi është në një lidhje me reperin e njohur Kosovar Azet. Në një video të publikuar, shihet dysha në krah të njëri tjetrit. Eriola gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme deri tani, ka bërë të mundur jetën e saj diskrete që i takon jetës private, madje mund të themi se kemi mësuar shumë për familjen e saj. Nuk dihet se sa kohë kanë që në një lidhje, por mund të shohim se dysha duke shumë të lumtur në krah të njëri tjetrit. Ndërkohë që miqtë e saj flasin për një raport me një reper të njohur, të gjitha dyshimet të çojnë tek gazeti. Duke qenë se në një video me reperin kohët e fundit dysha ka qenë ende në një raport të hapur me njëri tjetrin. Ndonse vetë Eriola ka preferuar të mos flasë fare për këtë histori në shtëpinë Big Brother. Pas këtyre deklaratave, moderatorja është surprizuar me një dronë në shtëpinë Big Brother VIP, ku krahas fotos së saj shkrueshin inicialet zemër A. Menjëherë pas kësaj në rjetë, qarkulluan zëra se personi që ka dërguar dronin ka qenë vetë Azeti, ndonse një gjë e tillë nuk është konfirmuar akoma nga asnjëri.